50 depozitim urban të jashtëligjshme që gjenden sot në Shkodër do t'i nënshtrohen rehabilitimit. Premtimi u bë nga ministri i Mjedisit Blendi Klosi, i cili i quajti krim mjedisor këto depozitime. Ai nuk kurse u paralajmërimin për kryetaret e bashkive se do të ndryshkohen me xhoba personale nëse situata nuk ndryshon. Në Shkodër do të rehabilitojmë 5 vend depozitime ilegale të mbeteve urbane. Por edhe nga këtë pozicion ku jemi, e bëjmë thirrje qytetarëve të Shkodrës, banorëve të kësaj zone këtu, pushtetit lokal padyshim, që këto vend depozitimi që rehabilitohen nuk mund të rikthehen në vend grumbullimi mbetesh urbane. Realisht ndjejmë një krim mjedisor i cili ka ardhur koha që të dënohet edhe të rehabilitohet. Ne kemi kërkuar prej kohësh që pushteti lokal të marrë përgjegjësitë e menaxhimit mbeteve urbane në shkallë vendi, nuk bëhet fjalë vetëm për Shkodrën, por në shumë qytete të Shqipërisë, vend depozitimi mbeteve inerte nuk është zgjidhur dhe ne kemi kërkuar dhe do të vazhdojmë të kërkojmë fort, padyshim. Në rast se bashkitë nuk do të ndërmarrin në procesin ligjor të dhënies së këtyre vend depozitive në menaxhim, ne do të kërkojmë vendosjen e masave dhe po ashtu penalizim të drejtpërdrejtë kryetarëve të bashkive. Është e pafalshme që qytetet si Shkodra apo qytetet tjera të mëdha të kenë këtë situatë që vërehet nga kjo pikë. Klosi ishte në Shkodër ku mori pjesë në mbjelljen e 120 fidanve tek varrezat e dëshmorve, të mundësuara nga Agjencia Rajonale e Mjedisit, ndërsa tha se do të mbjellen edhe 1000 të tjerë në Shkodër. Si gjithmonë në bashkëpunim të shkëlqyer me komandin edhe me shkollën e pyore të Shkodrës, ne jemi këtu së bashku me strukturat e Mjedisit qytetit të Shkodrës dhe me prefektin për të bërë një operacion simbolik në mbjelljen e 120 fidanve siguruar nga Agjencia Mjedisit, por po ashtu për të vazhduar me mbjellën 1000 tjerëve në një zonë tjetër. Apeli për pyllëzim u bë edhe nga e-komandje si një mundësi për t'i thonë stop ajrit të ndotur, si dhe nga organizmat e tjera mjedisore. Në Shkodër pikat më problematike në hedhjen e inerteve janë ato përgjatë brigjeve të Lumit Kir, ku ndonë se institucionet kryesore ishin për krah ministrit, deri më tani kanë qenë thuajse inekzistente në marrjen e masave për parandalimin apo xhobitjen e subjekteve përgjegjëse.